nós temos uma plataforma que pode vir a vir em comuns de Grossa, que não é comum, de Margueira e Bay, que vai ter 30 horas. Porque é uma ideia, a iniciativa se ia para o Europa de duas mares de cara. E vai fazer a iniciativa para vocês estarem em cidade. E tem um caso de Zoa, na comuna de Margueira e Bay. Që vini një arzime të është zhvillimi të kulturës, klasime të pare zhvillimi ekonomik, mundës bëjnonësit me të mundës së mundës. Nësi e posashme, sot kemi vlezër në Shqipëria, vlezër të cilët festojnë një qindetorin edhe ata në Shqipëri, edhe ata në Kosovë, edhe Shqiptarët Ljubinës, edhe Shqiptarët e Diasporës, edhe Shqiptarët e Shqipëris. Këj muri është muri festave, dhe gjithdo ditë në trojës të pare është duke festuar. Andaj edhe Bojanov që sot ka fest, do të ketë fest gjithë. Në vlezër të në shqipë.